Shtëpia e mëparshme e Nelson Mandelës tani është kthyer në një hotel butik. Vizitorët do të mund të përjetojnë çaste nga jeta e liderit të ndjerë të Afrikës së Jugut në Johannesburg. Godina është rrethuar nga kopshte dhe hapësira të mbushura me ekspozita të kuruara në mënyrë perfekte që ngjallin kujtimet e fituesit të çmimit Nobel për paqe. Duam t'ju tregojmë anë të Madibës që nuk i keni parë ndonjëherë. Gjithashtu edhe t'ju mësojmë disa gjëra që mbase si keni ditur më parë. Është dhe një prezantim për Fondacionin Nelson Mandela, në arkivin e së cilit ndodhen vepra të bukura arti dhe kjo është një mundësi për t'i ekspozuar këto vepra. Nelson Mandela pëlqente ushqimet e thjeshta. Shijet e vakteve që ai pëlqente tani përdoren për të mbushur raviolit të servirura në hotel. Një mënyrë e re, sipas Fondacionit Mandela, për ta bërë trashëgiminë e njeriu simbol të fundit të apartheidit të vetë financueshme. Po gatuajmë pulë të ëmbël, të cilën ai adhuronte, dhe kur ja servinim, ai kishte dëshirë të përdorte duart dhe jo pirunj dhe thik. Ai kishte dëshirë të përdorte duart për të shijuar sa më mirë ushqimin, pasi edhe në kulturën tonë serviset nuk ekzistojnë. Hoteli u hap zyrtarisht në shtator të vitit 2021 dhe në të përfshihen 9 dhoma gjumi duke përfshirë suitën presidenciale, 2 dhoma takimesh, restorant, bar, pishinë dhe një kopsht të mrekullueshëm.